Por, për arritjet e kandidatit për president, ish presidentit, konkretisht Donald Trump, por gjithashtu edhe mbi atë që ka ndodhë me proceset gjysore nda e mbi një intervjist të zhvilluar së fundmi nga gazetari Kajlson me presidentin Rus Vladimir Putin, i cili ka ngritur temat të rëndësishme që përfshinin gjithashtu shtetet e bashkuar atë Amerikës, do të kemë një bashkëbisedim me zojën Kejda Kostreci. Zojën Kostreci të përshëndes, falim dhe e që jemi së bashku. Përshëndet e lirë. Do edhe njësja praprakisht me intervistën e shumë përfolur, e shumë pritur në fakt e Kalson me presidentin Vladimir Putin. U diskutua në fakt temat rëndësishme, ashtu di që është edhe lufta midis Rusisë edhe Ukrajinës. Qëfar impakti ka pasur kjo intervistë në shtetet e bashkuarat Amerikës? më shumë se sa ndikimi temave të diskutuar të asa interviste të gjatë, komentet ishin për faktin se kjo intervist ju dha personalitetit televiziv I, që ka qënë ka qënë prezentuës të Fox News i Tucker Carlson mm -hmm. a, i cili është i pari a, gazetar përëndimor Amerikan që interviston a, Zotin Putin për një kohët të gjatë. Kështu që më shumë a, debatet u zhvilluan mes, mes gazetarve dhe analistve a, nëse Zotin Putin do të apërdor të këtë intervist me Zotin Carlson, për të nëzjerë si të thuash ato pretendime dhe tezat e ti në mes të luftës me Ukrajinën dhe sigurisht kjo nuk u pritë mirë si nga gazetarët që thonë se Zoti Karlsson e para nuk mund të konsiderohet gazetarë, por është analist dhe e dyta i ka bërja honë që të Zotit Putin lider me luftën dhe ka shpreur simpati për të dhe për këta arsue nuk është si thuash e besuash me si mm -hmm. intervistë. Kështu që po pati mjaftë debat lidhur me këtë intervistë në shtetet e bashkuara.